Studion e emisionit KUADER sot e kemi zhvendosur në Shkodrë. Përballë kemi një mysafir të rrallë, me cilin do të bisedojmë për shumë çështje ndërlidhur edhe me temat që shpërthyen kohëve të fundit në opinionin publik në Kosovë. I ftuar i sot është Myftiu i Shkodrës, zoti Muhamed Sytari. Zoti Muhamed, mirë se erdhe në KUADER ose mirë se u gjeta në Shkodrë. Po pra, dhe mirë se erdhe dhe mirë se u gjeta, se në fakt ne kur takojmë njëri tjetrin, jemi zotë shtëpie dhe jemi në karrikët tona dhe në vendin tonë, kështu që mirë se keni ardhur. Edhe njëkohësisht ju falenderoj për angazhimin edhe këtë dëshirë për këtë bashkëbisedim. Leta fillojmë bisedin me një pyetje kështu. Ka një farë lloj virusi në shoqërinë shqiptare në përgjithësi, andej edhe këndej kufirit, që ndërlidhet me pesimizmin, me një farë mënyre, një virus i pesimizmit. Shqiptarët nuk kanë prirje, si thush, të besojnë se vendi i tyre mund të bëhet. Një besimtar mund të jetë pesimist? Në fakt, këto janë vite, si ato vitet e Hazreti Jusufit a.s., ato vitet e thatësinës që përmende në Kur'anin familart, ku kryefjala e njerëzimit është virusi, edhe rrëth virusit cilët gjdo e keqe. Po përmendoj se besimtari pa tjetër që është njeri i optimizmit edhe i shpresës, Allah subhanahu ta'ala thot në Kur'an se besimtari nuk bie prej në batakun e pesimizmit. Besimtari për herë është i bindun se çdo gjë që ndodh me vullnetin e Zotit dhe se mi të gjitha besimtari është i prirur për të bërë më të mirën, për të ndërtuar jetën, për të zhvilluar jetën, për të përhapë të mirën, për të rrezatuar shpresë, për të kapë fillin e të mirës dhe për ta përhapur atë me sa ka mundësi me çdo njeri. Shikoj dashun, nëse flasim për pesimizmin, edhe flasim për dhe më thanë të keqen e madhe, a ka ma të keqe se sa kiameti, pra që është ekuivalenti shkatërimit, pejgamberi a.s. thot se nëse po bëhet kiameti, edhe ndore në ndonjenit për ju shka një fidan, le të mbjellati. Ne në fakt kemi shumë nevoj për me e ledzu drejt këtë hadith, që është filozofi jetët e këne në islam. Kjo hadith nuk ka të bajnë me kiametin, që shumë kush prej neshe e keq interpreton, me kiametin atë që do të vi, po adyshim, edhe që do të prishet kjo botë, do të shkatërohet, do të rikthehet çdo njeri prej nesh tek Zoti gjithësisë, do të ketë një jetë të përtejme. Ky hadith nuk ka të bëjë thjesht me këtë. Ky hadith ka të bëjë me përditshmërinë tonë. Se çfarë kuptimi ka me e than pejgamberi alayhis salam para 15 shekujsh këtë fjalë, edhe ne me prit se kur do të vi kiameti ose kush do të ketë hise praktikimin e këtij hadithi atëherë në fund të botës. Jo, ky hadith ka të bëjë me përditshmërinë tonë, që do të thotë se nëse në jetën tonë të përditshme, në zyrën time, në punën time, gjithsecili në atë fushë ku Zoti e ka vendosur në jetë, po bëhet kiameti, pra po prishet, po hyn korrupsioni, po hyn zilia, po hyn gënjeshtra, po hyn manipulimi, po hyn zigzaket, po hyn hilet, po hyn mashtrimi, po hyn pabesia, etj., pra po bëhet kiameti, dhe ndoren e ndonjenit për nesh ka një fidan, pra ka një rrezë shpresë, ka një mundësi për të ndryshu këtë të keqe, ka një mundësi për t'i thanë stop të keqes dhe për të mos i dhanë mundësi për t'u përhap, le ta mbjellatë, pra le ta shpëtoj zyrën e ti, punën e ti, institucionin e ti, qeverinë e ti, shtëpinë e ti, lagjen e ti, qytetin e ti, biznesin e ti, nga shkatërimi. Nga këtë kontekst, po atjetër që besimtari është përherë flamurtar i të mirës, edhe prej ti vjen e mira, mirë po duhet mi gjitha që t'jemi besimtar, dhe t'jemi në nivelin e duhur të besimit, në nivelin e duhur të leximit të thellë të ajeteve kuranore dhe haditheve të pejgamberit alayhi sallatu wasalam, për të mos rënë në batakun e kësaj që ne kemi ra në përditshmërinë e marrëdhënieve tona, me fen, me afetarizmin, me islamofobin, me padijen, me realitetet e ndryshme, me cilat përbalemi,
edhe shpesh përballemi nga pozita e dikujt që është larguar nga ai vend ku në vërtet e don Zoti gjithësisht. Besimi është një proces i cili ndërtohet vazhdimisht brenda besimtarit. Besimi është piknisja. Besimi është tabani. Besimi është caku për ku nisemi dhe atë të mirë që kemi në dorë dhe kemi amanet nga Zoti për ta përhap e përhapim me dinjitet, me krenari, pa tundim, pa hezitim, pa frikë. Sepse thot në Kur'anin familart, inne ledhina kalu, Rabbun Allahu thumë mëstakamu. Ata që thonë, Zoti ynë është Allahu, edhe që ndrojnë të drejt në këtë rrugë. Që të thot kjo? Do të thot se unë si besimtar, jam shumë i vetëdijshëm për besimin edhe për pozitën në cilën më ka vendosë Zoti, dhe jam shumë i vetëdijshëm për misionin që unë kam përmisupe. Se për ndryshe, si ta lexoj ajetin kuranor, o men ahsenu qawlan, ku ka ma fjalë mirë, se sa i që thret drejt Allahut, si thret drejt Allahut, pra thret drejt çdo gjaje të mirë të cilën Allahu e don për ne në jetën e kësaj bote, thret drejt sinqeritetit, thret drejt vëllazërimit, thret drejt harmonisë, thret drejt punës, drejt lodhjes, drejt sakrificës, drejt djersës së ballit, drejt halalit, thret për të distancuar nga haramet, flet për të distancuar nga imoraliteti, nga çthurja, nga shkatërrimi, flet për ta ndërtuar vendin, flet për ta ndërtuar qytetin, flet për ta ndërtuar ekonominë e vendit, për ta majtë në kam vendin, për ta forcuar atë. Do thotë un jam prej muslimanëve. Do thotë se misioni im në këtë botë si besimtar është me ndërtuar të mirën, me punuar për të mirën, me thirr drejt të mirës, me dinjitet dhe krenari, dhe më thanë un jam musliman. Ky është identiteti im. Kjo është pasqyra ime. Dhe qartë, kundërshtartë, për më stranë, pabesimtartë, sepse jetojmë në një kontekst kulturor ku ndeshja e ideve rrëth mënyrës të organizimit tjetës është shumë e fuqishme, shumë dinamike. Po disa për i ty në thonë që Islami nuk është një sistem vlerash që mundet një përshtatë këti konteksti kohor. Si du t'ju përgjigjëm i atyne? E para, unë kisha me thanë, ne kemi nevoj me korrigju në është ta paksa dhe mënyrën se si i trajtojmë të tjerët këte kategori njerëzish. Këta nuk i kemi ne as kundërshtar, as armiq, as nuk i kemi, nuk i konsiderojmë si jo besimtar. Unë të them këte me shumë sinceritet. Ja them këte edhe kolegëve të mi, edhe e shkruj, këte edhe e them në studio të ndryshme televizive. Këta janë pjesë e shoqënisë tonë, janë vëllezërit tonë, janë pjesë integrale e shoqënisë tonë shqiptare. Mirë po, problemi i këtyne është një problem që e ka njeriu në krejt fazat e rrjedhat e historisë, mungesa e dijes. Dhe mi të gjitha, mungesa e prezantimit të duhur të kauzës islame. Noshta ne kemi nevojë për me pasot mërëna për mërëna vetës. Se kam frikë se ne kemi gabuar në prezantimin e duhur të islamit. Kam frikë se ne, në shumë raste, nuk dim të prezentojmë islamin si që duhet, si që aj është në të vërtet. E që do të thotë se, si që thonë edhe shumë përmendimtarëve bashkohor, se islami është një çështje e fituar, mirë po ka nevoj për avoketër të aftë. Ka nevoj për avoketër të aftë. Përballja me këto frymra, është ndoshta krejt normale. Është krejt normale, se përgjatë gjithë rrjedhave të historisë së njerëzimit, ne kemi pasë se Zoti ka dërguar pejgamber, ka dërguar profet. Tamë. Dhe këta profet janë përballë me njerëz që e kanë kundërshtuar thirrjen e tyre. Disa prej tyre i thoshin që ju jeni magjistar, ju jeni poet, ju jeni gënjeshtar, ju po na devijoni nga tabani edhe nga trashëgimia edhe nga rruga e të parëve, çfarë nuk i kanë thënë. Fjalë që po ti marrim dhe ti sjellim nga Kurani në realitetet e sotme, do të shohim se janë të njëjtat. Pra është e njëjta frymë. Është e njëjta mendësi. Këta që thonë që Islami nuk është i aftë ose Islami nuk është për këtë kohë ose nuk është botëkuptimi Islam nuk vlen për Evropën apo për integrimin evropian apo siç shkruajnë edhe tek ne disa opinionist. Unë në fakt i shoh me mëshirë ata. I shoh me mëshirë patjetër, edhe me keqardhje. Sepse më vjen keq kur një njeri me gratë shkencore apo me një përgatitje të caktuar
intelektuale mundet me folë në këtë mënyrë. Është nonsens. Patjetër. Islami nuk është kalendjes. Është nonsens, edhe është, dhe me thanë, prodhëm keqardhje. A është Islamia nuk është, nuk ka nevojë për me e thanë unë atë sot. Islami nuk është pronë e lindjes, apo jo? Edhe kulturalisht i përket edhe Evropës? Islami është mision universal. Në momentin që Allahu Azza wa Jalla i thotë pejgamberit që ne të kemi dërgu ty, nuk të kemi dërgu veç se. Jo të kemi dërgu. Nuk të kemi dërgu veç se mëshirë për marë botët, pra e konfirmon nërë të prerë, do të thotë që kjo është një mesazh universal, mision universal, edhe ju e cekët më të drejtë. Hajde edhe shihtë ashti, edhe kthe paksa kokën nga historia, jo shumë e largët. Edhe shih se si muslimanët sollen qytetërim, dije, shkolla, universitete në zemrët e Evropës. Edhe shih se si edhe papët e Vatikanit mësonin në shkollat islame, atëherë të thua se Islami nuk prodhon vlerë ose Islami nuk është, do të thotë se ti ke një deficiencë të madhe, ai që e thotë këtë ka një deficiencë të madhe me historinë edhe me leximin objektiv të historisë së të fakteve. Për sa herë kanë shpërthyer debatet në Kosovë, edhe në një farë mënyrë janë shtyr besimtarët, kryesisht drejt këtyre kauzave, kryesisht virtuale, është përdorur një tokë fjalësh që unë personalisht kam filluar ta shoh pak me dyshim, ta mbrojmë Islamin. Duket para se ti thash, i dashur, duhet me kuptu që ne duhet ta njohim Islamin e për ta mbrojtur nuk ka nevojë. Shiko, kjo është pak a shumë si ngjarja e gjyshit të profetit Abdul Mutalibit, kur Ebreheja, ai ullheci i famshëm i kohës së tij, vinte nga Jemeni për të shkatërruar Kabën e mallnushme. Edhe gjyshi i profetit Abdul Mutalibit, që ishte një burr me emër të madh në mesin e arabëve, shkon edhe e takon Ebrehen. Edhe ky duke e ditë se kush është Abdul Mutalibi, mendon se mos ka ardhur për me i thënë mos e gjuaj Kabën e mallnushme. Domethënë lënë për hatrin tim. Edhe kur ndjon se për çfarë ka ardhur Abdul Mutalibi, habitet. Për çfarë kishte shku gjyshi i profetit? Kishte shku për t'i thënë që ushtarët tuaj kanë prek ato pronët e mia, pasunitë e mia, ato devet dhe kopetë e mia. Dhe ky thot, për këtë ki ardh? I thot, po. I thot, unë mendova se ki ardh, më thënë, mos me e shkatëru Kabën e mallnushme. Qa i thot kjo zotnia, se ishte shumë plak i urt, Abdul Mutalibi. I thot, ajo shtëpi e ka një zot që e mbron. Unë ka marrë për hisën time. Nërsa ajo shtëpi e ka një zot që e mbron atë. Të mbrojmë Islamin? S'ka nevojë Islami për mbrojtjen e askujt. Por Islami ka nevojë që ne me e reflektu dhe me e rezatu dhe si që duhet në realitetet tona të përdiqme. Islami ka nevojë që ne me e jetu bukur atë, me e dëshmu bukur atë, me e interpretu bukur atë, me e shfaq bukur atë, me e rezatu në çdo frymë, në çdo komunikim, në çdo marrëdhënie, me këto qoftë, musliman dhe jo vetëm, në mënyrën më të mirë të bukur. Edhe në mënyrën më të përshtatshme për tjetrin, kushdo qoftë tjetri me cilin ne përballemi. Dhe pse po them kështu? Ka shumë raste teksa lexojmë komunikimin e pejgamberit tonë alayhissalam me burra të mëdhej të këtij ummeti, me sahabët më të mëdhej e më të shumë, të cilët i kritikon edhe për veprime që kanë të bëjnë me devotshmërinë, për kushtimin. Për shembull, a nuk i tërheq vëmendjen pejgamberit alayhi sallatu wasalam të urtit edhe të ditunit Muadh ibn Jabal, sepse i kishte zgjat namazin. Edhe një burr vjen edhe anko tek pejgamberi, thotë: "Ja Resulullah, e zgjat shumë namazin." Edhe pejgamberi i thotë: "Ti ato ti sprovosh njerëzit? Pra po bash ti shkak me i prish namazin aty në, me i prish rehatin aty në? Kur të lidheni për më u fal, ti si imam të shohë se ke mrapa, sepse ka të smur, ka pleq, ka fëmi, ka... A nuk është vetë pejgamberi alayhis salam që e ka shpejtu namazin, sepse një fëmi i vogël qante atje, dhe kishte mrakun e nanës ati fëmi, dhe të vetë fëmis? Dhe më thanë, ne kemi nevoj i dashton, që Islamin me prezentu mirë, me prezentu bukur, dhe pastaj
le të thot, kush të thot, dhe qëfar të dojë për islamin. Islami nuk ka nevoj për me emrojt. Islami ka nevoj me u jetu. Islami ka nevoj me u dëshmu. Islami ka nevoj që me u pa, në vepra, edhe në sjedhje. Nuk ka shumë rëndësi me thanë se unë e musliman. Po ka rëndësi ajo pjesa para unë e musliman. Sepse Allah u thot, ai që flet mirë, vepron mirë, dhe këto të dyja, i dëshmon duke thanë jam musliman. Pra, kjo fjalë e bukur, kjo fjalë e mirë, edhe kjo vepër e mirë në sytë tuj është islami. Që të pyes dikush, ore, që janë këta? Musliman. Jam musliman. Se dikush thotë sot, e po, unë e kam pak të fështirë me thanë se e musliman. Pse këtë fështirë me thanë se e musliman? Ti dëshmoje se e musliman, edhe mos u merë me fjallën fare. Për kemi nevoj me e dëshmu bukur islamin, edhe me thanë, ne ka nevoj islamin më umrojtë. Jo, islamin e ruën zoti, me apo pa ne. Duket sikur e kemi rrudh konceptin e islamit brenda mureve të shtëpive tona dhe brenda mureve të xhamive. A është islami një sistem jetese? A i përfshin të gjitha fushat e jetës? Pse duket sikur e kemi rrudh këtë koncept? Mënyrën që manifestojmë në islamin? I dashur, të falenderoj shumë për këtë pyetje, sa shumë me rëndësi dhe shumë me vlerë kjo. Pa tjetër që kemi nevoj, dhe me them shpesh herë këte, që islamin me nxjerr nga dyrët e xhamive. Kemi nevojë që islami me u pa edhe në rrugë, me u pa edhe kur të hymë për të pi një kafe, me u pa edhe kur shkojmë ku dion, në plash për të kalu një orë, me u pa edhe kur dalim për të arktu me fëmijët tonë, me u pa islami edhe mënyrën se si vishemi rrugës, edhe mënyrën se si komunikojmë me tjetrin, edhe se si sillemi kur jemi në pasuni edhe në mirëqenje, edhe si sillemi kur jemi të ngushtum, me u pa islami se si me u pa islamin se si dëshmojmë madhështinë e tij, dritën e tij, bukurinë e tij në komunikim me jo muslimanët, me një autoritet, me një funksionar, me një nëpunës të një institucioni, aty ku shkojmë për të ble, kur jemi në biznes, aty ku tregtojmë, aty ku veprojmë, nëse jam politikan, jam deputet, jam ministër, jam në punën time të përditshme. Dhe me thanë, islami pa tjetër që është sistem jetë. Nuk ka të këne jë musliman vetëm mërënda 4 mureve të gjamis dhe pastaj jëmë diçka tjetër. Unë ju them disa të rinjëve që isho, që vinë në gjami dhe ka një veshje të pa përshtashme për të hynë në gjami. Dhe pastaj vrapojnë edhe me gjetë në një, ose në një veshje të gjatë, ose në një, ku dion, shalë të gjatë dhe për të mulu. Unë i them, o të dashton, ajo veshje me cilën ke turp dhe ke marre edhe nuk njihesh mirë para Zotit në shpinë e ti, është e papërshtatshme edhe jashtë shtëpisë së Zotit, sepse ai Zot, Allahu i madhruar, që është me ty në xhami, është me ty edhe jashtë xhamisë. Zoti nuk është vetëm në xhami, është edhe jashtë xhamisë. Ai na sheh, na ndihmon, na mikqyr. Fa besimtari që e bën këtë përllogaritje, patjetër që është i kujdesshëm në fjalën e tij. Mi të gjitha është i kujdesshëm në mendimet e tij. Është i kujdesshëm në fjalën e tij. Është i kujdesshëm në përzgjedhjet e tij. Është i vëmendshëm dhe i kujdesshëm se si komunikon me tjetrin kushdo qoftë tjetri. Kushdo qoftë tjetri. Pse themi shpesh herë edhe e themi me të madhe se ne si shqiptar e themi ne, se e thonë edhe arabët, mund ta thonë edhe rusët, edhe amerikanët, edhe kinezët, ku ka islam e kam fjalën. Ne shqiptarët mburëm si popull i harmonisë dhe i bashkëtesës nërfetare. Nga na erdhin e kjo? Pikrisht nga këto mësime, nga këto vlera. Sepse dim me e pranu tjetrin, dim me e toleru tjetrin, dim me respektu kufinin e tjetrit, dim me respektu të drejtën e tjetrit për të besu, atë që a i ka për zgjedh, dhe nuk e dhunojmë atë në fe. Për këte e refuzojmë me të madhe, se kjo fe është përhap me tehun e shpatës. Asnjëherë nuk ka ndodhur që ky islam të jetë përhap me tehun e shpatës. Ore, unë i them disave, le ta marrim të mirë që janë, po, islami është përhap me tehun e shpatës. Hajde bujrom dilni nga islami. Dil nga islami. Edhe unë pys për shembull, me tehun e cilës shpat, doktor Robert Crane, amerikani i famshëm që pak kohë më përpara ndroi jetë, që dikur ishte edhe shefi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare, në kohën e presidentit
jo në kohën e presidentit Reagan, po presidentit Nixon. Me tehun e cilë shpat u ba musliman. Hoffman, me tehun e cilë shpat u ba musliman. Honke, Zingrit Honke, me tehun e cilë shpat u ba musliman. Roger Garodi, ish sekretari i Partisë Komuniste Franceze, me tehun e cilë shpat u ba musliman. Tamam? Doktor Moris Bukaj, me tehun e cilë shpat u ba musliman. E një, një tjetëri, përmend pa fund, ore. Shpart tehut, me shpart shpate. Ky islam të dashton, ky islam është përhap gjithë andej në përmjet shemullit. Në përmjet shemullit. Për ndryshe, nuk do të ishim dëshmitar që vendi, apo shteti, me populatën matë madhe islame në globë, sot kush është? Arabia Saudite? Jo. Malezia. Siria? Jo. Shqipnia? Jo. Indonezia, po. Me çfarë ka shku islami në Indonezi? Në përmjet tregtarëve. Njerëz të pastër, njerëz korrekt, njerëz që nuk pranonin rrushpetin, nuk pranonin hilen, nuk banin hile, ishin të fjales, ishin burnor, dhe njerëz që thanë, "Por çfarë është kjo? Ç'është islami?" Islami. Njësoj si shkruajnë orientalistë dhe studiosë të ndryshëm, edhe vizitor prendimor të trojeve shqiptare, kur shkruajnë për origjinën e besimit islam tek shqiptarët, thonë që shqiptarët e pranun islamin sepse ishte fe e pastërtisë, e nerit, e rregullit, e harmonisë. Edhe përmendin pafund cilësitë të islamit që ne i dim, edhe i themi me të madhe. Prandaj po kthehem dhe po them se ky islam është kauz për herë në triumf, mirë po ka nevojë për avokatën apo për dëshmitar, për dëshmues të aftë, që din të jetojnë bukur atë, dhe të shihet bukur islami në robën e tyre. Me gjithat, për t'ju këthy realitetit, historiografia jonë, si do mëse periudës komuniste, duke që nga ka shkaktu damet mëdhaja dhe mënyrën qyshe perceptojmë në nësot islamin. A e kanë originën këto komplekse të kjë burim? Shiko, unë kam shkru për këto damet e komunizmit edhe për propagandën komuniste kundër islamit edhe kundër muslimanëve, kundër kombit në përgjithësi tek ne. Mirë po gati po vi edhe po bindem edhe po krijoj një bindje të fortë ditë se ajo çfarë ka ndodhur me shqiptarët në periudhën komuniste, patjetër është një fatkeqësi kombëtare e pashëmbullt në historinë tonë. Patjetër është një periudhë e errët, ma e errët a historisë tonë kombëtare. Mirë po në raport me besimin dhe me fejen, besoj se njerëzit janë këthy të origjina e tyne, të origjina e besimit edhe matë fort. Edhe këte e dëshmonë ma se miri rinia që frekuenton e gjamin, rinia që për herë e ma tepër rritet në vlerat e besimit edhe dëshmimin e këti besimin në jetën e përdiqme. Kjo rini që e shohim për herë më tepër aktive, kjo rini që e shohim për herë më tepër të ecur, për të mësuar, për të rritë në mësimin e vlerave të moralit islam, të dijes islame, të dinamikës islame, për të zhvilluar islamin mbi bazat e asaj çfarë ka ardhur në Kur'an apo në traditat e pejgamberit alayhi salatu wasalam. A ka qenë për yulla komuniste një kohë errët për kombin, pa tjetër që ka qenë. Sepse, çfarëdo që ta ketë emrin, një sistem apo një periudhë në cilin njerëzit shtypen, privohen nga liritë e tyne, u mbyllën dhe u shkatërrohen objektet e kultit, u digjen librat e dietarëve, i surgjynohen dietarët, i vriten, i masakrohen, i internohen, i dëbohen dietarët, është shoqëri në dekadencë, shoqëri që shkon drejt për herë më tepër drejt humnerave, drejt çpërbamjes në krejt kuptimet e fjalës. A ka ndodhur kjo me ne shqiptarët? Ka ndodhur në një hise shumë të madhe, një përqindje shumë të madhe në çdo fushë, në çdo sferë, përfshin edhe të shpirtit. Mirë, po a ka humbur shpirti edhe drita e besimit? Jo. Jo, dhe dëshmia ma e ma dhe ma e bukur dhe ma e mirë
është ajo që e shohim nëpërmjet filmimeve të vitit 1990. Dhe më thanë, pas 23 viteve, po përmendi vetëm periudhën e asaj diktaturës së egrë, nga fjalimi i 67-s, i shkurtit i 67-s, edhe deri në 90-ën. Pas 23 viteve, ku feja ndalohet me ligjë, edhe kthehemi në vendin e vetëm ateist në botë, për 23 vite, dhe më thanë, ka një shplarje truri, e shoqënu me dhunë, me ekstremizëm në këte zunim të kësaj lirije dhe kësaj të drejte, me 16 nanor të 90-ës, Gjamia Plumit, apo fusha e Gjamisë Plumit, ishte e te i mushun nga 10 mijëra qytetarë shkodranë që shkonin për të një gjuha Fisa Brikoqin atje, që sa po kishtë dalë edhe nga burgu, që i thëriste njerëzit, musliman, ortodox, katolik, me gjitha thot vlezën shqiptarë, që me bashkëpunu me njëni tjetrin, edhe me erujt kauzën kombëtare, mi bazat e respektimit të lirisë e besimit. Edhe thot njerëzit i lanë të lirë. Ndash të besojnë, ndash mos besojnë. Mirë po, njerëzit kur janë të lirë, po atjetër që nuk mundin veç se të shkojnë drejt dritës. Drejt dritës. Përsa, brenda mureve hermetike, po atjetër që njeriu mohon dritën. Sepse, për te nuk ka diçka, për te asaj errësirë ku jeton. Ne ishim në errësirë, mirë po sot ne nuk duam të jetojmë më në errësinë. Ne sot nuk duam të jemi më pjesë e errësinave, për këtë e refuzojmë dhe kundërshtojmë më të madhe çdo gjë të gabuar që na serviret sot nga foltore të ndryshme të politikës, të medias, të kulturës, të opinionistëve të ndryshëm, e refuzojmë çdo thirrje drejt errësirës. Thirrje që ka të bëjnë me ngushtimin e mendjes, thirrje që ka të bëjnë me shkeljen e drejtave dhe lirive të cilit do prej individëve, besimeve, kështu me radhë, e kundërshtojmë atë, sepse ne nuk kemi ma nevoj për errësinë. Njeriu gjanëm nuk ka kur nevoj për errësinë në jetën e ti. E nëse bie në bataku në errësinës për një arsye një tjetër, jashtë vullnetit të ti, ajo është një mësim i madhë. E nëse ne nuk kemi marrë mësim nga errësina e madhe në cilën ishim, do të thotë se mund ta meritojmë një errësinë tjetër. Për këtë e refuzojmë çdo thirrje dekadente të shumë kujt që na flet sot kundër Islamit dhe kundër vlerave tona, kundër dritës së Islamit dhe kundër dritës së zhvillimit dhe përhapjes së kësaj feje dhe kësaj drite që patjetër është balsam për lëngatat e këtij shekulli dhe patjetër që është feja e këtij shekulli. Dhe është shpresa e këtij shekulli, jemi kundër çdo thirrje të errët që na merr përdore drejt errësirave intelektuale, morale, shpirtërore, sepse ne nuk jemi të dekadencës si dashur. Ne jemi të zhvillimit, ne jemi të dritës, ne jemi të mëshirës, ne jemi të përhapjes së vlerave me këdo dhe kudo, edhe sido që të jemi. Shpeshherë shtrohet një lloj dileme, kuptohet për mendimin tonë e parësyshme, mirë po me gjithat i duhet një përgjigje. Premisa atë dhe në raport me fej, interpretohet si e përjashtu se kur bëhet fjallë për Islamin, si duhet t'i përgjigjëm i kësaj? E para, kjo është një pyetje nonsens. Ndërsa, ata që flasin edhe na japin leksione në atë dashuri, apo na flasin për faktin se Islami refuzon kombin, në fakt, janë dëshmitarë të një ignorancë të madhe. Kurani familartë provovon kombin. Në sa e sa vende, kur Zoti flet në Kur'an për pejgamber të ndryshëm, thot Allahu i dërgoj ata tek ila qaumihi, tek qaumi i tij. Qaum është term arab, është term fjalë, terminologji kuranore, qaum është populli. Është kombi. Tamam? Si mundet me e mohu Islami, diçka që ka në zanafillin e tij, e ka në djepin e tij. Dhe më thanë, si mundem unë me thanë sot se Islami me ndalon mu me thanë se jam shqiptar, kur unë po flasë shqip. Edhe unë e du tokën time, edhe unë me ra dëshmor për këtë tokë, jam dëshmor të kallahu, jam shëhit të kallahu. Nëse me të cënohet toka ime, kufini im, shëjtëria tokës time, edhe unë luftoj për të mrojtë atë, unë shkoj shëhit të kallahu. Unë jam kundër kombit,
Unë jam armik I kombit? Si mund të jetë kjo? Unë që në pesë shtyllat kryesore të aty në që quhen pesë shenjtërit mi të cilat sillet krejt islami, e për cilin ka ardhur krejt islami, jena për ty në është e drejta, është feja, është jeta, është pasunia, është neri, të më, është toka, është vendi ku unë jetoj, për cilin, po të bije shkoj shahit të këzoti im. Edhe si mundet me u qujtë unë, edhe si mundet me u akuzu islami se nuk e njeh kombin, apo e përjashton kombin, po tjetër që nuk e përjashton kombin, se po ta përjashton të kombin, atëherë nuk kam pse të pas sot për interesin kombëtar, edhe nuk kam pse t'i shohun sot, e për shembull katolikët apo ortodoksët shqiptar si vëllezërit e mi, të një gjaku, të një gjuhe, të një kulture, i them vëlla ati, jo nuk i them unë ati, su nuk jam hipokrit, dhe më thanë, unë nuk jemi hipokrit të dashtun, po i themi vëlla ati, sepse kemi një gjuhë, kemi një kulturë, kemi një gjak, fëmijët tonë shkojnë së bashku në shkollë, jemi komshi, shesim dhe blejmë të njëni tjetrin, marrim dhe japim me njëni tjetrin, po e kemi, kjo është vllaznia kombëtare, që ka të bëjnë me fenë kjo, me atë elementin e ngushtë fetar në këtë rast. Mirë po, ky shpirt, edhe kjo frymë, nuk do të ishte kaq e fortë, dhe kaq e dukshme, edhe kaq e dëshmuar tek ne, po të mos ishte pikrisht kjo fe, që atakohet se e sulmon kombin. Pak të fe, edhe pak të nëzitje fetare, nuk do të ishim kështu si që jemi. Nërsa dikush tjetër, që përpiqet të na jap leksionen në këtë frym, duhet kontrolloj originën e ti, se për ndryshe nuk do të shihnim sot si të tërbuar, edhe si të shastisur në një histori primitive, në një histeri primitive kundër islamit dhe muslimanëve, kundër shenjtërive dhe simboleve të islamit dhe muslimanëve, me deklarata, me postime, edhe me dëshmi krejtësisht të papranuara dhe të refuzuara dhe të patolerueshme nga ne dhe nga çdo mendje e shëndosh dhe objektive i dashur. Debati që është përtheus së fundi në Kosovë rreth çështjes Shamis, u pa që megjithatë muslimanët në Kosovë nuk është që përfaqësohen politikisht, ose edhe nëse përfaqësohen, nuk përfaqësohen mjaftueshëm. Çka duhet bëjnë këtë farë drejtimi? A do duhet që ndoshta ka të bëjë kjo fundi fundit edhe me të kuptuar të islamit? Islami duhet të shtrihet edhe të manifestohet edhe në rrafshin politik, një farë mënyre, pse jo të kuptimin të udhëheqin vetë vendin e tyre? Unë mendoj këtu se duke u lidh me tematikën e mbulesës, edhe kjo zhurmë e madhe që bëhet këto ditë në mediat tona, mendoj se ka një zgjidhje në heshtje, pa asnjë lloj reagimi, pa asnjë lloj fjale. Dhe më than, në krye të herës, të gjithë deputetët e kuvendit të Kosovës, të cilët patjetër që i përshëndesim dhe lutemi për më të mirën e tyre, sepse përfaqësojnë edhe kanë përmirësuar përgjegjësi të mëdha ata deputetët e parlamentit të Shqipërisë, krejt trojeve tona, për të gjithë lutemi patjetër që të kenë marrësi dhe sukses, sepse marrësia aty na është marrësi dhe bekim për ne dhe për trojet tona dhe për popullin ton. Ata në Kosovën veçanti, teksa hyn çdo ditë në atë sallë të madhe dhe shohin atë pamje të madhe, atë foto të madhe të asaj gruaje dhe asaj misionares katolike shqiptare më me famë të këtij shekulli, veç duke e pa atë, duhet që të në heshtje të mos flasin për këtë temë në mbulesës fare. Ata në rradhë të parë, edhe duhet ta kenë të qartë se për cili është drejtimi dhe cila është zgjidhja, edhe nga duhet të marr kahje kjo çështje, ndërsa ata që jetojnë me zhurmën edhe nxitjen edhe provokimin e zhurmave, duhet njëkohësisht të bëjnë llogari të mirë me historinë tonë, me tabanin tonë, me trashëgiminë tonë, me kulturën tonë. Edhe e mira është që për çdo çështje me fol njerëzit kompetent. Dhe më thanë, nuk është mirë që njeriu i fesë me bëa rolin e etnografit apo etnologut. Pse se dëshmon se është i pa aftë,
apo dëshmon se është jashtë fushës së tij. Sikurse o hoxha është mirë me bë punën e tij edhe me e dëshmu aftësinë për të kenë një drejtues i mirë, edhe një udhëheqës i mirë shpirtëror, intelektual i xhamatit të tij në xhami dhe jashtë xhamisë, dhe jo me fut hund apo më marr me punë që nuk janë të tijat, sepse dëshmon se është i pa aftë, edhe dëshmon se po bën diçka që nuk është i thirrur për ta bërë atë. Kjo e para. E dyta, a ka nevojë që muslimanët të përfaqësohen në politikë? Kjo është një pyetje në fakt që ndoshta duhet me u trajtu në një minutazh shumë më të madh se sa fundi i këtij bashkëbisedimi. Por me dy fjalë un po them këtë, që Islami i dashur është sistem jete. Edhe un e thash në krye të herës dhe po e përsëris, edhe ndoshta ky është thelbi i kret të bashkëbisedimit. Ne kemi nevojë për ta dëshmu bukur edhe pastër Islamin kudo që jemi, edhe në çdo vend ku çdo fush ku na ka vendosur Zoti. Edhe ata deputet të ndërruar në çdo parlament të Shqipërisë, të Kosovës, e gjithë, janë të ftuar që përgjegjësinë që kanë përmirësuar me e dëshmu sa më mirë dhe sa më pastër dhe sa më bukur, duke qenë ndër mend se interesin e kujt përfaqësojnë. Interesin e kujt përfaqësojnë? Nga kush janë votuar për të thënë pro apo kundër? Nga kush janë votuar për të majtë përmirësuar hallet apo fatet, siç i thon, të kombit apo të vendit për 4 vite, për 8, për më pak, për më shumë? Këtu mendoj se gjithë secili prej nesh ka nevojë për me bë në mënyrën më të mirë të mundur llogaritë e tij me veten, me Zotin mbi të gjitha, edhe me atë çfarë është ngarku dhe ka marrë përsipër për të përfaqësuar kudo që është vendos në jetën e përkohshme të kësaj bote. A duhet me u përfaqësuar muslimanët në politikë? Politika, të dashurit e mi, nuk është një çështje tabu në Islam. Tek ne nuk është tabu kjo. Kjo është pjesë e jetës. Kjo është pjesë e jetës. Dhe më thanë, Allahu i madhëruar kur na përmend në Kur'an Hazreti Sulejmanin alayhi salam, po na përmend një ndër mbretërit më të mëdhenj të historisë së njerëzimit. Kur përmend babën e tij Daudin alayhi salam, po përmend një ndër mbretërit më të fuqishëm të historisë së njerëzimit. Kur përmend Hazreti Yusufin alayhi salam, po përmend një ndër ministrat e ekonomisë, një ndër ekonomistët më të aftë të historisë së njerëzimit. Kur përmend Hazreti Muhamedin alayhi salam, po shohim Hazreti pejgamberin ton alayhi salatu wasalam, shohim një ndër burrat më të urtë të historisë së njerëzimit, më i urtë dhe më i lartë, siç thot Michael Hart, amerikani, jo me tehun e shpatës. Më i afti, edhe më i urtë, edhe më vizionari, që ishte njëkohësisht edhe ndërtues i një shteti ku njerëzit pa dallim jetonin në harmoni, edhe u respektoheshin të drejtat. Pakti i Medinës ose për para ti pakti i Hudejbijes nuk janë asgjë tjetër veçse dëshmi e aftësisë që në përmjet lëvizjeve politike me i shërby kombit edhe me i shërby tokës edhe me i shërby kauzes. Mirë po, a e kuptojmë ne kësi që duhet? Edhe a jemi ne të aftë që mi bazen e këti shpirti edhe kësaj fryme me i shërby kombit tonë në përmjet politikës për të mirën e interesit tonë kombëtar, nga piknisja islame, pra me nërshmëri, me pastërti, me dëshirën më të madhe për të zhvillu vendin, apo ne edhe kur flasim për politikën nga kanëvështrimi islam, e kemi se ne nështë të jemi paksa të kompleksum, edhe të tensionuar nga e shfar kemi dëgju edhe nga propagandat e panumërta që me të cilat gjuhet çdo ditë prej shumë dekadash Islami dhe muslimanët anëman botës, saqë në disa bashkëbisedime edhe në disa ligjërime fetare, disa ndoshta kanë edhe dridhen apo kanë hezitim për ta përmendur fjalën Islami dhe politika ose Islami dhe marrëdhëniet ndërfetare ose Islami dhe shitblerja ose Islami dhe gruaja ose Islami dhe të drejtat e fëmijës ose Islami dhe por nuk kemi të kompleksuar ne nga asgjë. Ne nuk na komplekson as politika, as me fol për politikën, nuk na komplekson as ekonomia, as biznesi,
as marrëdhëniet nënfetare, as të drejtat e kafshëve, as të drejtat e... Jo, sepse ky është mision i dashur. Ky është mision universal që ka ardhur nga Zoti i gjithësisë për ta bënë njeriu me jetu si mukam si i tij dhe kudo që Zoti ta ketë vendosur në jetë me dëshmu dashninë e Zotit edhe dritën e tij me një fjalë, siç e ka thënë pejgamberi alayhi salatu vesselam, se njerëzit të gjithë pa përjashtim musliman, të krishterë, budist me fe, pa fe, ateist, jo ateist, njerëzit pa përjashtim janë nevojtarë për Zotin e tyne. Mirë po thotë, ma i miri, edhe ma i dashtuni, i krijesave të Allahu, tek Allahu, cili është, ai që është ma i dobishëm, ma i dobishëm për vllahën e tij njëri, kush do qoftë tjetri. A jemi ne të afme dëshmu këtë, nëse e bajmë, i kemi bajnë një shërbim të madhë vetës tonë, besimit tonë, tokës tonë, kombit tonë, interesit tonë, kombëtarë dhe jo vetën. Nuk shtrohet pyetja a do të bashkohet Kosova me Shqipërisë. Besoj nuk ka nevojë për përgjigje. Mirë po, është një pyetje që ndoshta del pak jashtë kontekstit bisedës. A do duhet ta kishim një ombrell të bashkive islame të trojëve shqiptare? Patjetër. Patjetër. Edhe unë falenderoj për këtë pyetje të urtë. Në fakt ne këtë e kemi diskutuar shpesh edhe me vlezni tonë dhe zotni tonë, drejtusit e bërsive e islame të trojeve tona, të cilët pa dyshim e din këtë shumë mirë edhe janë të kësaj fryme edhe punojnë për këtë frymë, pa tjetër, thjesht duhet që disa projekte të mira dhe të dobishme që janë vendosë në shinat e kësaj fryme këtu e dekada ma përpara, me u pa, me u vendosë në tërëes si që duhet, edhe me undjek pak ma me përgjithsi edhe pak ma me vendosëmëri, për ta pas një shërbim të tjilë muslimanët e trojve shqiptare, pa tjetër, sepse kjo na bën mirë të gjithve, edhe në shumë drejtime, edhe rregullon shumë qka nga aktiviteti fetar, e sidomos thirin islame në troje tona, e vendosë në kushte ma optimale, për të ecë përpara dhe për t'ju ofruar njerëzve në mënyrën më të mirë dhe në rrobën më të pastër dhe më të denjë për vlerat e saj. S'kam dyshim, do të ishte ide e mirë që t'ja thoj. Unë falenderoj përzemërsisht për këtë kohë që ndavë, për këtë bisedë. Shpresoj që të kemi rastin t'ju intervistojmë edhe herave tjera. Unë ju falenderoj për kohën tuaj, për mundin që keni marrë edhe për rrugën e gjatë që keni bërë. Edhe pa tjetër që keni arë në shpinë të uj, edhe me ndëron prania e juj sot këtu në Shkodër, edhe shpresoj edhe lutem për matë mirën për ju, edhe për kretë shqiptarët, edhe besimtarët, edhe muslimanët, kudo që janë në troje tona dhe në marë botën. Faleminderit shumë. Faleminderit.